Rreziku nga koronavirusi, doktor italian zbulon si mund të përballohet kjo epidemi. Koronavirusi nuk është një sëmundje katastrofike, kështu është shprehur doktor Josia Di Saviero nga rajoni Abruz. Sipas të vdekjet, ky virus i ka në nivelet ulta, por problemi është mbështetja mekanike dhe numri lart i të prekurve. Ai shprehet se asnjë vend nuk mund të jetë i përgatitur për një sëmundje të re, por duhet respektuar rregullat. Doktori thot, koronavirusi nuk është një sëmundje kaq katastrofike sa sëmundjet e tjera. Nuk është çështja vdekjeve, pasi ka vdekje shmërit ullët, por problemi është në frymarrje që zgjidhet vetëm me një mbështetje mekanike dhe vështirësohet nga numri lart i të prekurve. Në shumë vende, përfshirë edhe vendin tonë, nuk respektohen rregullat ndërkombëtare. Këtu nuk ndiqen me përpikmëri procedurat. Asnjë vend nuk mund të jetë i përgatitur për një sëmundje të re. Por çelësi është ndjekja e rregullave. Në një vend që nuk ndiqen këto rregulla në shëndetësi, ky vend ka më shumë gjasa të jetë i ekspozuar ndaj situatave të tilla.